Një zjarr i madh ka përfshirë pyllin e sodës në Vlorë mes ditën e kësaj të mërkure. Nga përhapja e flakëve me shpejtësi mësohet se është djegur një sipërfaqe e konsiderueshme me pisha. Përparimi i zjarrit në masivin pyjor në qytetin bregdetar është favorizuar edhe nga era e fortë. Në vendngjarje kanë bëritur 4 automjete zjarrfikse, të cilat janë përpjekur t'i neutralizojnë flakët për të mos lejuar zgjerimin e djegës së sipërfaqes. Shkaki i zjarrit dyshohet të ketë qenë djegja e mbeturinave pranë zonës së Zvërnecit.